keni bërë pushime këtë vit? Po. Ku i keni bërë? Në Durrës. Si ishin çmimet në krahasim me vitin e kaluar? Mirë, se ne zgjodhëm atë më të lirën, kështu që për neve ishte okay. Dhe gjamozën e gatuam vetë. Nuk është se hëngrëm nëpër lokal apo nëpër restorante. Po çmimet e hotelerisë si ishin? Ne zëm një shtëpi, kështu që 20 euro natë. Nuk është se kishte ndonjë ndryshim të madh, pak të ndurse aty ku shkova unë. 5 ditën e parë të gushtit që kam qenë. Të ardhurat i keni siguruar vetë apo nga fëmijë? Unë jam në punë, Pushimet si mendoni, janë më mirë në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë? Tash kush është ai që nuk do të shkonte jashtë? Kush nuk do të dëshironte, shkonte të bënte, të shikonte sipas mundësive. Unë mundësinë deri aty e kisha, deri aty i bëra. Për sa vitesh keni që nuk bëni pushime? 23 vjet. Në qa do i bëjmë? Me këto rrugat që kemi ne, nga 300 lek rrug. Së ngele me zemër. Të bjen kalimaj me më qaf. Në bajnë familjen ata, po në bajnë ne. Qa është penzime do që kemi? Bërë pushime si vjet? Me thënë drejtën kam bërë pushime vetëm sepse përshka këtë punës. Keni bërë pushime këtë vit? Ja. Ke bërë pushime si vjet? Po. Ku i bërë? Në Durrës. Si ishin çmimet në krahasim me vitin? Një lloj, si në Durrës, Tiranë.